10 qytetet me ajrin më të pastër në Europë janë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ne ju paraqesim një listë me 10 qytete evropiane me cilësinë më të mirë të ajrit. Nëse keni planifikuar të vizitoni disa nga këto qytete nga lista, mos harroni të paketoni një policë të sigurimit të udhëtimit, transmeton portal Arbresh Info. Kompania me bazë në Mbretërinë e Bashkuar Hose Fresh, e cila vlerëson pastruesit e shtëpis, studioi rezultatet e raportit të kompanisë zvicerane të teknologjisë i qajrë mbi cilësinë botërore të ajrit për vitin 2020. Pas kësaj, ajo bëri një listë të renditjes së vendeve dhe qyteteve sipas nivelit të përqendrimit të grimcave të pezulluara në ajër. Këto qytete janë më të lehtat për të marrë frymë. 10. Shakjaj, Lituani. 9. Korte, Francë. 8. Neuchâtel, Zvicër. 7. Almeria, Spanjë. 6. Umea, Suedi. 5. Krijef, Skoci dhe Enniskillen, Irlanda e Veriut. 4. Fundau, Portugali. 3. Vjelsalm, Belgjik. 2. Bodo, Norvegji. 1. Muonio, Finlandë.